cili nuk mund të kthehet pas dhe nis nga vetja. Në këtë mënyrë ka komentuar drejtori OSHE rajoni Verior arrestimin e një punonjësi të OSHE-s dhe procedimin e tre të tjerëve dy ditë më parë në Vaudejës. Zhuka tha se nuk do të ketë asnjë tolerim ndaj atyre që shkelin ligjin. Jemi pjesë e një strukture e cila duhet të jetë sipërpara dhe jo mbrapa. Ne nuk mund të shkohet mbrapa me posrealizimin e detyrave nga gjithkush. Nga unë i pari deri tek stafi im, që mund të jetë një person i cili mund të quhet elektricist apo faturues i fundit në Thonjza. Nuk ka kthim mbrapa. Gjithkush do të bëj punën dhe do të rrihet në kompani. Kush s'ia del dot, s'ia del dot. Titullari i OSHE pranoi faktin se e ditët e fundit ka patur shkëputje në disa zona të energjisë elektrike, ku herë si shkak i remonteve, herë nga stuhi të forta. Përveç se ne jemi në bashkëpunim me të gjithë pjesën e abonentëve tanë, si ata privat, po dhe ata familjar, i kërkojmë ndjesëm në shkëputje të shkurtër të energjisë elektrike për shkak të këtyre i riparimeve apo pjesëve tjera të punës tonë që duhen kryerë. Dhe jemi të hapur të bashkëpunojmë me ta për çfarë do lloj gjëje që ata kanë ankesa kundrejt energjisë elektrike. Zhuka tha se grupet OSHE janë në terren duke bërë të mundur garantimin e energjisë elektrike në çdo fshat të qarkut të Shkodrës ku ka patur problematika.